është moderatore, nuk është banore, nuk është lojtare. Jam shumë dakord. Nxjerr lojën te produksioni. Jam shumë dakord. Në televizion kombëtar nuk mund të normalizosh dhe të thuash E normalizoi dhe Ledioni, që ja tha Rogertit. Pra, dhe Ledioni, por Rogerti nuk i tha Ledionit atë fjalën. Nuk ja tha, nuk arriti që Rogerti ka qenë lojtari që ka luajtur shumë rënd. Po nuk gaboi Arbana më pak se sa Ola apo Moza më pak se sa dy vajzat e tjera që e thanë. Gabimi i Olës është më i rëndi nga të gjithë. Ju lutem atëherë që ishte e gabuar ishte sepse nuk kishte pse i drejtohesh Arbanës. I herë. Por që nga qëndrimi e pesi po qëndronte. Kishte kujt i nxirrte nerva. Që reality show janë bërë një balt. Kjo është pak po e sigurt, si është nga fjalori, si mund të jetë edhe nga organizimi, nga të gjitha gjërat. Nisur që nga Rogerti, po edhe nisur edhe që përpara Rogertit, po edhe ku diun që në Big Brother atë kudo, çdo korrim atë që kemi mbjellur është pyetja ime. Patjetër që po. Pra, publiku ka dashur këto gjëra, këto sherre, këto debate dhe media po ja servir. Momentit më virale të fermës ka qenë memet e Mozës dhe kjo, deri tani. Po kjo është tjetër. Kjo e ka tek. Kjo është tjetër kthesë, është si ajo sëmundja e Luizit në atë kohë që bëri një kthim komplet.